Deputetja demokrate Jurida Tabaku tha në një intervistë për ATSH-n se do të bëhet pjesë e protestës së 11 korrikut. Unë kam qenë në çdo protestë që është organizuar nga opozita, po edhe të tjerë, sepse besoj që sot ka shumë arsye për protestuar. Ka arsye që lidhen me korrupsionin dhe me faktin që sot korrupsioni është kryer në një normë dhe një standard, korrupsioni i cili është bërë me fondet publike, me kontrata koncesionare dhe jo vetëm tashmë, po bëhet edhe me fonde donatore, është fondet Bashkimit Evropian. Tabaku thot se opozita do të vijojë të denoncojë korrupsionin qeveritar edhe pse jashtë komisionit posaçëm parlamentar antikorrupsion të iniciuar nga majoranca. Nuk duhet t'i lënë asnjë hapësirë që ato ta kenë antikorrupsionin flamur të tyre, se nuk kanë as lartësinë morale për ta pasur, po dhe e kanë treguar që nëse ndodhemi në këtë situatë, ndodhemi prej vendimeve të tyre. Krahas protestave në optikën politike të Tabakut, opozitarët duhet fokusohen edhe në terren. Opozita tha Tabaku duhet reflektoj, duke nisur takimet intensive me qytetarët dhe duke folur me ta ndryshe. Opozita duhet i përdorë gjitha këto mënyra, po duhet mendoj dhe duhet reflektoj dhe të flasë edhe ndryshe me qytetarët, sepse situata është e tillë sidomos në drejtim të korrupsionit dhe sidomos fakteve që kanë prekur nivele shumë të larta të korrupsionit, siç po faktohet çdo ditë, që njerëzit kanë nevojë edhe për një rizgjim, edhe për një rikthim shpresë që e shohin këtë ke opozita. Deputetja demokrate tha se është legjitime kërkesa e opozitës për krijimin e një qeverie teknike që do të garantojë zgjedhje të lira, ndërsa pranon se qeveria e tillë e 2017-s nuk pati sukses. Pa shumë sukses në 2017-ën.